Në kuadër të ditës botërore kundër azbestit, Ministria e Shëndetësisë organizoi një aktivitet sensibilizues mbi këtë përbërje minerale që gjendet në natyrë në disa lloje formacione shkëmbore, e cila është një nga substancat kancerogjene më të rrezikshme. Ministri i Shëndetësisë Petrit Vasili tha se azbesti është një nga problematikat më delikate të shëndetit publik në nivel botëror, duke shtuar mëtej se dikasteri që drejton po e lufton në dy drejtime kryesore këtë fenomen. Së pari në shkatrimin e vazhdueshme sistematik të gjithë azbestit i cili ndodhet në territor, dhe së dyti të pengojmë me të gjitha mjetet ligjore hyrjen qoftë i materialit vetëm i cili ka në përbërje të tij azbest. Azbesti është një material rezistent ndaj zjarrit dhe gërryerjes dhe shpesh shërben si një izolues i mirë nxehtësisë. Për rrjedhoj, azbesti prej vitesh është konsideruar si material i mirë dhe me përdorim të gjerë, por ky përbërës sipas shkencës vë shëndetin e njerëzve në rrezik pasi shkakton kancer. Krahas aktivitetit sensibilizues, Ministria e Shëndetësisë lançoi edhe një libër në formë studimi monografik me titull Amianti, vrasësi i heshtur kancerogjen.